Rikthehemi në galeri me Mikeshën tonë, me zonjën Tefta. Zonja Tefta, ne në galeri merremi pak edhe me origjinën. Ne dim që ju duhet të jeni me origjinë të largët nga Dibra. Ne... Ose më sakt, cila nga të zvëndë Dibra si jeni, keni, babaj, gjyshër. Kemi ardhur nga Malësia e Madhe, pa? Në Selit të Mirëditës. Aha. Nga Selita e Mirëditës, për një vrasje të një kapitë, Titanit Mirëditës, kanë ra në zogje të Dibrës. Ati në Selit janë në rënojat e kullës Camit. Në zogje të Dibrës janë pylli i Camit, livadhi i Camit akoma. I ka bërë një shërbim mitesarifit të Hoxhollit Sherit. Kanë qenë katolikë, janë këthyër misliman në Dibër. Edhe a i ka falë dy fshatra si paron, dy gjoricat. Këti i ka falë jetën, se ishte kaçak, edhe i ka falë dy pronat. Dy fshatra prona. Gjoricat dhe? Gjorica, po. Nemi duke parë në foto, në fakt, duhet jetë katragjyshi juaj. Katragjyshi. Po, ku janë mbledh 9 malet e Dibrës, për të luftuar, kanë lidh besë për të luftuar kundër hajredim, forcave të hajredim pashës, kanë lidh besë që ushtrina hajredim pashës, në ushtria hajredim pashës në dri do vdesë. Edhe kanë luftuar shumë. Gjorica është qytetë historike. Ka të dhona që ka qenë kryeqyteti i shtetit Arbërit. Edhe ka pas histori edhe më vonë të luftrave të... Ky që është në foto është Hamid Çami, ky ka qenë Cami. Ky ka qenë Mahmud Çami. Mahmud Çami. Ky vjetë jetë katragjysh. Katragjysh. Ky është vra pasaj nga Osmanlit, pasaj jemi ngrit më në thellësi, kanë në Golovisht. Pastaj kemi edhe një foto të Shaban Çamit, që është Stërgjyshi. Stërgjyshi, ky është vrarë nga bullgarët. Në luftë kundër, gjatë luftës së parë botërore, kundër forcave serbo-bullgare. Por ky është vrarë nga bullgarët. Nga bullgarët. Gjyshi është vrarë, Fetë Çami është vrarë nga serbët. Ato e kanë masakruar. Dhe i kanë, pas një jave e kanë zhvaros, e kanë fotografuar, i kanë quar fotografin pashiqit që e kemi vrarë këtë. Dhe më thënë se ka qenë një qëndres shumë e fuqishme në atë krahin. Është quajtur legjenda e luftës parë botërore për krahinën. Për krahinën? Po. Gjithmonë krahina e zonës Dibrës, e? Dibrës, po. Pastaj është babaj... Kemi një foto, foto e familjes. Kjo në fakt është e vitit 1938. Po. Kjo foto ku është bërë? Këtu është bërë në Elbasan, kur ka qenë babaj ime oficer. Është nëna ime, xhaxhaj me të shoqen. Ky është normalisti Elbasanit. Është vëllai edhe dy motrat. Ajo motra e vogël që është aty është Drita. Që është në prerë të babait. Po. Se sa fjeni i Tefta? Ne kemi qenë 4 vajza, një djalë, një vëlla kishim. Vëlla. Po. Tashi jetojmë vetëm dy motra. Unë edhe një motër, Drita. Të të tjerët. Unë se mbaj mend të babain tim se isha foshnjë kur... Kur është vra. Edhe... Kjo është një foto e babajt. Kjo është foto e babajt burgut. Janë burgosur 19 samës, janë të fashist. Në burgun e Tiranës edhe të Burrelit. Me kryetar këtë. Nga fashistët? Po, nga fashistët. Në vitin 21-22. Babaj im ka dhanë 600 Napoleona Flori për të dalë nga burgu të 19. I mbante me ushqim ati brënda se nuk i jepnin ushqim.
Edhe ja është kjo fotografia e gjithë të burgosurve të Sami. Burrat e fisit Sami. Burrat e fisit Sami. Bilën disa kanë shkruaj të fshatit. Jo, mor një fis, kanë gjithë. Dhe njeri ka vdekë në burg, Dilavert Sami, nga torturat. Histori shumë e bukur kjo e familjes. Edhe Gjagjaj më zhvrar gjatë luftës së dytë botërore. Ai që ishte në fotografi, normalisti Elbasani, Faslit Sami, bilem njëhet si mësusi i parë dëshmor në Shqipëri. Ai nuk pranoi të ishte fashist, se gjithë mësuset i patën fut fashist. Nuk pranoi, mbante pushkën tek dera. Edhe po e të kanë transferuar në Luzni, në Bezmisht Korçës. Kam parë një fotografi të ti në Mokër, është plotisht një fshat. Po. Edhe atje ka qenë plotisht. Mësus. Po.